Në studion tonë ka arritur kush tjetër përpos Donjeta! Tu këshyrë tash na mos e kush tjetër, se edhe kjo po. Donjet, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. A, ba, ba. Prezantu veten. Ku ka ma Po, mirë, pra. ku ka ma Mirë se mirë. erdhe, Donjeta. Donjet, mirë se erdhe. gjeta. Qysh atë relaksoj pak shkëshi mëngjesit atë ka bo si down, si lom. S'pe di, nuk jam shumë adhuruese e shiut. Edukuar në mirë. Ma për Donjet përse Draq një fill. Drash një kohën. Syrikisht. Ku, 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 Jo, na të mbro. Po bo, e ki bro, edhe kjo a ka bro. Për të zot me të mija tuja, myk, myshqe dhe likene. Pra, Donjet, si shkoj kjo javë në Mirë, kineman, shumë. hyrje hana. Si çdo javë tjetër. Shka ndodhë me edhe qato, këtë me qato javë, shpërblime shka ndodhë. Shpërblimet janë shpërnda. Kush Te fitoi? fitues, Tet Jo. fitues janë kohën, Sa vet? tet. Tet Tet vajza, fitues. Po. Wow. Ladies Night u kohën, ju kum prezantu. Tet vajza e kanë marrë shpërblimet e veta, edhe besoj janë dalë të kënaqshme, se se cili shpërblim u kohën shumë i mirë. Normal Perfekt. merr dhurata pa parë, Bash. mos më kënaqu. Jo, Se dojmë. lule dhurata, unë Këtë këtë ty japa, japa, këtë ty të da. Donjet, për ndryshe, atë filmin që thash du më shku mi pa, nuk e pash. Pse? Se kom harru. Ta di, a munges ma arsye a pa? Pa arsye, kom se veç kom harru, veç më ka dalë prej mende, A, nuk e. edhe a e pave? Ti a Po, po? po. A ke i mirë? Po shumë. U Do kom më- pak i komplikun veç, A, ja, me po, qa dera në Big Bolt, apo thu për Po, qa po, filmi? po. Jo, ti himin e ki dosht. Unë e kom dosht himin, e më ka ro, më ka qëllu, po ato e, kom dosht mi po, kështu. Më ka qëllu, të shumë Ka bu. qëllu horrorin. Po. E, publik të mirë pa Po, mirë, mirë. Super, perfekt, Mjaftueshëm. perfekt, mjaftueshëm. Okej. E mirë, e, tash kjo javë që po vjen Si me çdo javë siguri, ja. tjetër, edhe këtë javë i kemi dy premiera. A ba ba. Tash një për ty, një për ty. Unë Unë- sot a diçka zgjedhë ti? Vënë vesh Po horror në s'du. dytin. Dytën. Dytin ti, u bone mi marr dytin, a? Besoj ka më dytin. pëlqy pari. Unë e të parin, prit të zot me të Lina u mirë. djeg se heri. Aj, Ma në fund, ma në fund. Dytë, dytë. Atëherë, si çdo javë tjetër, edhe këtë javë i kemi dy premiera në Kino Yuri Johana. Premiera e parë është One Battle After Another. One battle after another, Yes, prit të zot. me aktorin e famshëm Leonardo DiCaprio. Prit të zot. Filmi e Edit, me të mira Kjo tua. filmi jam, a filmi jam. Po. Lutem, diun çka me Ta zgjedh. që e ki qëllu. Nuk zgjedhën e tyre Ata par po filma. foli shumë shkort edhe piqesin trailerin mi po Okej. shikus. Okej. Ky film është komedi aventur ku gruaja e këtij Leonardos është kriminale, që po e kërkon një gjithë shteti. Edhe ky Leonardo kalon shumë sfida përmes gruas saj, se Grus ti. ti. Po, kalon shumë sfida, se kërkojnë gruan e tij, edhe ky e ruan vajzën e tij që mos mu afru shumë me nënën e vet, po është në rrugën e njëjtë si ajo, mu bo kriminale se kjo thyen banka. Wow. Edhe ky Si grue ku të ka njerë. s'ka. S'ka një mirë. Banka. Që thyn banka. Për ndryshe, traileri. për ndryshe Leonardo DiCaprio është aktori jam i preferuar. Shumë që më aktor i pëlqen. mirë, Shumë. edhe ka luajtur shumë filma. Është super, Se cili super, film ma i super mirë se aktor. tjetri. Është domethënë Edhe ky është shumë film i Kategori shumë, shumë, shumë i lartë. A ba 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 kjo ba është ba ba. Super film. Edi, ja ke qëllu me Super, zgjedhjen. so Sa e nuk ka jere, bëjmë nuk bravo. zgjedhim më të levar filma. Fiks për adhuruesit e filmave komedi. Pas ka histori interesante. Shumë film i mirë. Kur do të shfaqet E ky film do të shfaqet 3 herë brenda kësaj jave. Do të shfaqet sonte si premierë me 25 shtator në ora 20. Të shtunën me 27 shtator në ora 17. Edhe të mërkurën me 1 tetor në ora 20. Do më thonë në 3 orare brenda kësaj jave. Do më Cili thonë, orar ju jemi tu përshtatet, fol ju për- ju presim. Një kost të aktorëve që të mërdhin. Do të thonë Se cili e aktor ma i thjesht fortë se tjetri. Sean Penn, që është një kategori, një nivel shumë i lartë i aktrimit, Leonardo DiCaprio po kuptohet, edhe Benito del Toro, pa i pat. Nëse, edhe ajo është shumë i mirë, po këta dy janë Aktor. që prej qtashit po ta garantoj njëri prej dyve Oscar, sigurt fiton. Ja ky, ja ky. Sidomos jam shumë i sigurt që Sean Penny se e pat një super, super, super interpretim. Me kaq sa posh, pa më do tash ku ta shoh këtë filmin. Do më thonë Edi, më të mira tua. Ju ftojmë të gjithë dhe më ardhë, mi pa dhe mos mi humb këtë super, super film. Po, ju adhurues të horrorit, Linda, Ai, që Linda, Linda dhe të tjerët. Linda e të tjerët. Po. Atëherë, filmi i dytë që do të shfaqet si premier brenda kësaj jave në kino Hyrje Hana, e kemi filmin The Strangers Chapter 2. Edhe ky është një film shumë i mirë, siç ju thash për adhuruesit e horrorit. E këtu bëhet fjalë në një qytet ku shkojnë disa vrasës që nuk i lojnë të qetë dhe bëjnë shumë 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 vrasje, nuk e lojnë popullin e qetë. E, policia nuk mundet mi gjetë këta vrasësit. Edhe si mesazh policia e lojnë që mos mi besu askujt, se vrasësit nuk po gjinden, edhe mujmë ju mashtru, kështu që mos i besoni askujt. Ti, Te, Linda, Ti e mos i ke zgjedh. beso askujt. Unë Atëherë, edhe Jamër. në këtë film po e qesim edhe trailerin. Hajde ta shohim trailerin e filmit A bënën Lindës. e me dojë Linda, horror. tash dhe ta shëni. Jo, se vetë e përzgjedhe. Ti do më jo, do më shkumi pa vetëm kjo. Ja, për të tonë për herë. Ma nuk tutesh. Scripture says, We are all children of the Lord, but he did not build us the same. There are people around you right now with darkness in their hearts. Your friends, your neighbors. Only God sees their true faces. You're safe. I promise. This world is infected by evil. And its people are capable of such madness. They may seem innocent, but do not be deceived by the masks they wear. Is Tamara here? Me të mirat. Gum. Filma horror sa të bëni për ju adhuruar. Ky Për ky ke ju. film bashkësishëm tut, se me kësi me zombi, me kësi në stuna, këto bashkë në jetën role. Kështu që të shashtris, që del si tine. Po ndodh për një maç ajo. Bash. Edhe ky një film shumë i mirë, edhe pse unë si preferoj shumë, po ka njerëz që i preferojnë edhe për një ma është film i mirë. Atëherë edhe ky film do të shfaqet 3 herë brenda kësaj jave. Do të shfaqet si premier nesër me datë 26 shtator në ora 20:30. E kemi edhe kalendarin në dalje. Kalendari po, 25 shtator deri me 1 tetor. Atëherë orari i dytë i kësaj premiere është të dielën me 28 shtator në ora 18. Edhe të mërkurën po ashtu dy premierat. Kjo premiera me 1 tetor në ora 18. Edhe ky film, do më thonë, do të shfaqet 3 herë brenda kësaj jave. Edhe ju ftoj më ardhë mi pa cili do orar që ju përshtatet. Ja vlen, i keni dy premiera, po keni edhe shumë filma tjerë që po shfaqen që kanë qenë premiera të javës së kaluar. Atëherë po i them edhe në vikend çfarë filma kemi. Me 27 shtator e shtun në ora 13 e kemi filmin Bad Guys 2. Në ora 15 Grand Prix of Europe. Në ora 17 One Battle After Another, premiera e re. Dhe në ora 20 filmi The Conjuring, edhe ky një film horror që e kemi prezantu disa javë më herët. E me Atëherë kemi- 28 e dile. E diel, 28 shtator në ora 13, Grand Prix of Europe, filmi për fëmijë. Në ora 16 po ashtu filmi për fëmijë Lilo and Stitch. Në ora 18 The Strangers Chapter 2, premiera kësaj jave, edhe filmi A Big Bold Beautiful Journey në ora 20. Premiera javës së kaluar. Keni shumë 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 filma në shfaqje në kino Hyri e Hana. Ju mirë presim të gjithëve, vetëm për zgjat një filmin edhe e animi po. Në kinema përjetohet filmi shumë ma ndryshe. Perfekt, pas na me bo një alarm të dielën në orën 20 mi pa qatë film. A dhe ta Ama te bojmë. mos e le alarmin në ora 20. Ja, unë e lo në orën Një herë. 19:31. Jo, mirë, se bëjmë me plan tjetër tu. Mirë e ki, pa Se gjithë jo- ditën me mbo alarmin, Se për jo mëngjesi. 30 e jo e 31 po. 31. Se që ashtu kom qef. A din se dhoni që? Veç po Edhe tha ti që dëshmoj. thotë kjo? Hajde. Kur? Jo. Gjithë një minut se pse unë e fiks në gjashtë më shumë. Pse une, pse Gjashtë shkur e një bona minut. une? A ta japim një 5, një 12 sekundë? Hajde, u bo. Kush do Po, është kallzoj thirr? pse? Mrena Ti të 12 ti tregojmë sekonda. pse? Po. Po. Po lind? Fitojnë? Dy Një. bileta. Dy bileta. Dy bileta. Dy bileta. Falas. Policaj. Mi përzgjedh njërin prej premierave të kësaj jave. Do më thonë, Atëherë fillojmë me ngje Mrena deri në 12 sekondave keni me thirr me fitu bileta. Dy 12. bileta, mos më ardh vete. 11. 10, 9. 8. 7, Grr. 5. 4 Varza. 2. edhe 1. Nuk kemi fitues! Nuk kemi fitues! Kvit, pse mos më del që të me thirr? Fitu dy bileta për të zot. Pa dalë të dy. Donjet, faleminderit shumë për informacionet. Faleminderit shumë, Donjeta. Faleminderit shumë për Faleminderit energjinë, bukur. për filmat, për çdo gjë që na dhuron në studion tonë. Shihemi A kine të enjten tjetër me mua dhe me me premierat Donjetën të dhe me reja. neve. Ej, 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 ej. Mirë mëngjes, mirë mëngjes, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Kate Best. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Muzike. Ama mirë këtu, a atje.